Roland Trebitska, fjalët e fundit, e di që në sked nuk do të ngjitem më kur. Roland Trebitska ishte padyshim një ndër ikonat e aktrimit të kinematografisë shqiptare. Ai mori pjesë në disa filma dhe komedi të ndryshme. Kulmi karrierës së tij do të ishte në rolin që kishte në komedin Pallati 176. Këto ishin ndër fjalët e fundit që Roland Trebitska i tha gruas së tij përpara se të ndarronte jetën. Mbase dhe të kthehem në teatr, ne u borë Anne Hall, për e di se në skin nuk dhe të ngjitem më kur. Me ndera. Aktori në të vërtet u kthye në teatr për herë të fundit kur ju bën homazhet dhe nderimet nga miqt, kolegë e politikan. 10 vite më parë kur ai u nda nga jeta. Pak kohë përpara se të vdiste, aktori kishte treguar për sëmundjen e tij. Më besoni, unë jam një njeri që nuk e kam njohur kur sëmundjen. Me kujtohet, kam marrë vetëm 9 ditë raport, kur isha 23 vjeç dhe po luaja në pjesën Shtëpia në Bulevard. Teksa po trukohesha, pash se isha mbushur me njolla të kuqe dhe kisha ethe. Me kishte zënë fruthi, dhe prej asaj kohe unë nuk mbaj mend të kem marrë ndonjëherë raport. Nuk kishim nisur ende me shfaqen tabloja absurde, kur nisa të ndihesha jo fort mirë. Një ditë kur u ktheva në shtëpi, ndjeva ethe dhe kisha koll. Mendova të le duhani. Kisha tentuar kaq herë dhe thash, pse mos ta le tani? Kam pirë kaq shumë duhan. Por puna jo në tillë ishte, sidomos në proces tavoline, kur je në intencion, kur je në kërkim të vazhdueshëm. Por ishte një gjendje që nuk më pëlqente dhe vendosa të vizitoja. Duke qenë se nuk jam kuruar kur, as se dija se ku të drejtohesha dhe me një mikun tim të teatrit, shkuam në dispanseri. Me fanë se ishte diçka e vjetër, jo shqetësuese dhe mora disa mjekime. Ndërkohë nisem tablon absurde të Ferdinand Hysit, madje do të shkonim në Indi. Ishte një udhëtimi gjatë dhe i lëllshëm. Kur u ktheva, u drejtova tek një mjek tjetër që qëlloj një shok femirie. E kuptova me një herë se ç'kisha, sa po pash fytyrat e tyre.